me janë një turma. Puna e të djeles i mbeti në gjysmë. Afri Musliu, puntori kompanisë Obria, kërkoi ndihmë mjekësore pas lëndimit që mori kur zjarri ka plojë një pjesë të këtij autoservisi në magistralen Ferizaj-Prishtinë. Tu punu i na kon, kur e kum kërkina po zjarrin, u mundonu me fix, mu i shmi, kum dollin ato mi largu dhe plastika, u lëndua pak me një ekar, po së në arretë me nëllë. Edhe pse ishte afër vendit ku ndodhi ngjarja, Musliu nuk e di se si erdhi deri te zjarri. Kësen s'kina po eqë flokën kërë kina po për momentin, pas nuk e di mas ka ka orë dhe s'qy shtek. Pas tirës për të lokalizuar flokën, në vend dollën zjarë fiksit nga komuna e Graçanicës. Në ora 3:15 minuta kemi marrë lajmin për zjarë, kemi dalë në vendin e ngjarjes, kemi intervenu dhe ka dëme materiale. E për rastin, si pas policisë, në pyetje morën 3 persona, një i lënduar dhe 2 të dyshuar. Me njerë, ju kemë lajmru dhe të këti rasti, kemë njëftu zjarë fiksat, për momentin jena në sigurim vendin ngjarjes dhe pritë që për shdo moment vinë njësit për kace, për ekzaminim vendin ngjarjes, sigurisht që do të inicion një rast. Për të parë nëse rasti është shkaktuar nga ndonjë defekt me shtyllën elektrike, aty dolën edhe ekipet e kecit. Por si pas tyre, kjo trafon nuk paraqet rrezik dhe zjarri nuk ka ardhur për shkak të problemeve me rrymë. Ndërsa, askush nga kompania që pësoj dëmen nga ky zjarr nuk pranuan të flasin para kamerës.